Sot që bëni për me jetu shëndetshëm është pikë. Po. A po do më përgjigj? Veç dhurat s'ka. Ja dhurat s'ka. Pa dhurat s'ka. Kalosh mirë. Po, dhurat s'ka. Filet e këshim një apë. Ja, po, e kira mi... 50 herë është të dhurat dhurat, a bledina. Ja, po, dhurat s'ka. Ja për ka dhe prej aty në qëngojnë. A du që qënë shqytot, fali zene, fali stene, së njëjta. Që i drosë, së njëjta. Ja për të mirë jemi, ngojnë, ngojnë. Na i kosh aty këtu në aprish, po. Na bas mirë, ku kemi interes, ko. E do të me vosë, me qatë u interes në jenë. Mirë, ko. Falinderi, zotni, e shqyemi.